Arrestime të bujshme mbrëmë në Tiranë. Pas një mandat aresti të firmosur nga Prokuroria Ushtarake, përfunduan në pranga 6 nga ish eksponentët e Partisë Demokratike, ish ministri i mbrojtjes Safet Xhulali, ish ministri i brendshëm Halit Shamata, ish në kryetari i shikut Bujar Rama, ish kolonel Sokol Mulosmani dhe ish kolonel Kreshnik Lusha. Arrestimet të mbrëmshme u kryen në kuadrin e hetimeve mbi ngjarjet e marsit të kaluar. Krye prokurori ushtarak Aleksander Goga në një njoftim për shtypin sqaron se akuza mbi të arrestuarit është ajo e krimeve kundër njerëzimit. Kjo akuzë është mbështetur në urdhrat për përdorimin e lëndëve kimike luftarake të dëmtimit në masë, në marrjen e urdhrave për realizimin e bombardimeve, mitralimeve e granatimeve me anë të avionëve dhe helikopterëve ushtarake civil mbi objekte strategjike dhe mbi popullsinë civile, në pjesëmarrjen e forcave të armatosura të ushtrisë në operacione luftarake, si dhe në armatosin e përzgjedhur të grup njerëzve sipas preferencave politike. Sot, krerët e prokurorisë së përgjithshme nuk dhanë asnjë hollësi mbi hetimet dhe arrestimet. Ndërkohë, operacioni policor është kryer mbrëmë në orët e vona të natës në të njëjtën kohë në të gjitha banesat. Ditët në vazhdim nuk do të ketë arrestime të reja, por kjo gjithsesi varet nga ecuria e mëtejshme e hetimeve për ngjarjet e marsit të kaluar.